Për mua kur gjo nuk është e reja, se përgjimet në këto treva, edhe në Jugoslavi njërë bërë, por ka pas ma tepër ka qenë përgjimi për shqiptarët. E tash është një reja se përgjimi bëhet edhe në rëmjet Maqedonasve. Me gjitha të, a nuk ju duket shqetësuese gjithë ky volum këto për masa të përgjimeve në masë opozita, LSDM-ja flet për mbi 20.000, 25.000, 26.000 qytetarë të përgjuar, për mbi 100 gazetarë, përfshir këto pastaj edhe politikan, kundërshtar politik. Po, këto përgjime, njëhera i kodi policuar që është marë puqë, nuk mban, nuk është kur farë puqë. Puqët bëhen gjithmonë në tjera forma, ndryshë. Jo me përgjimi janë është vetëm një moto, një metodë ndimëse për të bëhë puqë. Për nga për masa që janë marë dheri tash, ajo është qetësuese për të gjithë. Se duket se të dy palët nuk janë marë me punët e veta, punët në favor të popullit, në favor të qytetarëve, po janë marë kush më tepër e përgjon tjetrin, për të fitu pojena ose me punu kundër atij për të ardhur në pushtet. Me gjitha të zotë Iseli, nga përgjimet e deritanishme të aktivizuara nga LSDM-ja, rezultojnë fakte vërtet shqetësuese. Rezultojnë të gjitha vërejtjet që vinë nga Bashkimi Evropian, nga Komisioni Evropian, le ta marrim rregullsinë, parregullsinë e zgjedhjeve, le të marrim drejtsinë selektive, le të marrim presionin mbi mediat. Ajo më tepër shqetëson një herë përgjimi gazetarëve, përgjimi medieve. Se në qytetarët gjithmonë presin që mediat jenë objektive. Mirë po, kur ato përgjojnë gazetarin, gazetarin nuk bënë më hullumtime, nuk shiqon çfarë ka, unë se di si do të reflektohet prej tashit utje për gazetarët. Se gazetarët, të thëmë kushtimisht si trima matë më irë, janë ata që e thonë të vërtetën. A këtu me porosina edhe me i dhanë një recet gazetarit ose kryeredaktorit, a në shumë të rënë e rasteve ka edhe pronarve, a jo është vepër penali. Kur është fjala për këtë që ju e quani vepër penale, çfar epilogu do të ketë ky rast i përgjimeve? Faktori ndërkombëtar thotë se duhet të vi dhe shprehje drejtësia. Në rrethanat e Maqedonisë, është e arritshme kjo? Të gjithë, jo për kështu vepra penale, po vepra penale dhe më të vogla, kur janë bo me këtë të shprehem si populli me këtë hoxhum, nuk kanë pas kur një epilog të drejtë. Ata bëhen me porosina, bëhen me shkele shko, pa profesionalizëm, me porosi e drejta nuk fitohet. Po pse deri tani nuk u dëgjua fjala e organeve gjyqësore, e prokurorisë? Prokuroria edhe gjyqësia në përgjithësi ka kohë që është e friksuar. Ka njerëz që punojnë atë janë të shkëlqyshëm, si profesionalistë edhe duhen të punojnë. Por gjithmonë dikush i kërcënon. Nuk i kërcënon asë një herë e opozita. Opozita mund të kërcënon edhe i kërcënon. Prandaj ato e mbulojnë atë masën që është e ndershme, profesionale e mbulon ajo, që e pandershme.
jo profesionale. Si profesionist i njohës i këtyre rrethanave në lëmin e drejtësisë, cili është parashikimi juaj që mund të ndani me teleshikuesit tonë? Çfarë do të ndodhë? Po si duket se kësaj japën më tepër rëndësi politike se asaj përgjegjësisë juridike. Unë nuk jëm për me i dhënë primat asaj politike e ta nashkalosh tjetrën anë, përgjegjësisë penale. Këtu përgjegjësi penale më një herë ka, vetëm se të populli me të drejtë është humbë besimin në institucione. Atë duhet të qeshin pa institucionet, e cilët janë ato institucione. Duhet më vahek prangat atyne që të mund të punojnë. Më shtruat pyetjen cilët janë institucione, cilët mendoni se janë? E do të duhet i ishin në plan të parë? Po institucionet njëherë prokurori nuk e kryin punën e vetë, se si kur ta kryin punën e vetë, dhe të zhvillon të hetime, se të ashtë thëmë prokurori se ashtu është me procedurën penale, dhe të kryin të punën kur të mirë të në përgjithsi, të hapë të procedurën për të gjithë atë njerëzit, të atë institucioni pi ku dulën incizimet. Qoftë ato i kanë incizu vetë, qoftë i ka incizu tjerët, e këto nuk kanë tjenë vigilentë, për të zbulu kush i përgjon.